Tregu i pullave fiskale, ai kolaudimi të makinave, i markimi të karburanteve si dhe skanimi kontenierve, janë disa nga shërbimet që ofrojnë në kushtet e një monopoli të plot në vëndin ton. Kjo do të thot që qytetarët apo biznesi nuk kanë alternativ tjetër përveç se tek një kompani për të marrë këto shërbime. Ndaj kërkesa kryesore e biznesit nuk është më ulja e taksave. Midis privilegjeve që kërkojnë sektorët veçantë dhe konkurrencës, ne do të respektonim, do të kërkonim konkurrencën e lirë. Kjo do na rrisë më shumë dhe kjo do na zhvillojë më shumë. Në kushtet kur qeveria merr vendime për t'i dhënë të drejtën ekskluzive një kompanie për të ofruar një shërbim të caktuar, pa marrë më parë mendimin e autoritetit të konkurrencës, ky i fundit ka pak mundësi për të ndërhyrë. Autoriteti i konkurrencës nuk mund të ndërhyjë drejt për së drejti në rishikimin e marrëveshjeve ekzistuese koncesionare. Por autoriteti është i gatshëm të bashkëpunojë me politikbërjen për të identifikuar nëse plotësohen kushtet e licencimit dhe a nëse përmbushen kushtet bazë për dhënien e këtyre licencave. Por duket se shmangja e situatave monopol në treg është një edhe nga sfidat e qeverisë së re. Një nga treguesit që ne do duhet të le të themi të prezantojmë për para publikut një vit më pas, pra në vitin e 11 të autoritetit, të duhet që të tregojmë se si i kemi rëzuar këto klauzola monopol. Pa rëzimin e tyre, shenjat për konkurencë të lirë, për konkurencë të shëndetshme, nuk do t'i shërbejnë zhvillimit ekonomik. Autoriteti i konkurrencës ka 10 vite që funksionon në vendin ton, ai ka marrë një sër vendimesh duke gjobitur kompanitë për deformim të tregut, por drejtësia duket se nuk ka qenë anën e autoritetit, pasi shumë çështje janë fituar nga kompanitë.